E bën të përgjithshme të gjithë puzzle-in, duke përfshirë dhe zgjedhjet dhe situatën pas zgjedhjes. Fabula është Himara, nuk është Tirana, nuk është Vlora, nuk është Koça. Jo, ai ka dalë sot në Tiranë, ai po flet si pushtetar qendror. Pra, ai rreth Himarës. Po, rreth Himarës ta kuptoj logjikën, vetëm se duhet të them diçka tjetër. Tu pra, një shtet grek merret me Himarën. Gjergj Goro nxjerr një të vërtet shumë të madhe që ne kemi diskutuar shumë herë që në Shqipëri ndër vite, komunitetet saktuar, kryesisht organizata Umonia, ka përdorur shumë mekanizma për të marrë vota minoritarësh, për të marrë vota dhe të paqëna, duke përdorur favore, duke përdorur dhe pushtetin e saj ndërhyre në Greqi për të manipuluar zgjedhjen në Shqipëri dhe për të arritur pushtet politik në Shqipëri, po e thot shumë qartë, dhe përdor presion politik ndërkombëtar nëpërmjet Greqisë për të arritur synimet e këtij grupi apo komuniteti në Shqipëri. Dhe kjo është e pastër e thënë nga një person i cili i përket i komunitetit. Pra, ai vetë thotë që jemi për çfarë ose për arsye të cilat kur e thot ai. Pikërisht, kur e thot ai vetë i cili ka qenë vetë pjesëmarrës në këtë histori, pavarësisht se është bërë me një krah politik apo me një krah politik tjetër. Po shikon një luftë klanesh? Pa diskutim, kjo është luftë pastër klanesh për interesat e tyre lokal, të cilat tashmë janë shndruar në fal dhe në interesa qendrore, jo më lokale vetë. Dhe kjo luftë unë shpresoj që të nxjerrë edhe të vërteta dhe më të mëdha se kjo, në mënyrë që të mos kemi më problematika të tilla edhe në të ardhmen ku ndërhyhet barbarisht nga shteti Greqisë në Shqipëri. Okay.